Haide. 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 Gur, letër, gëshër. Ok, prap. Gur, letër, gëshër. Ok, fitoj Donjeta. Okay. Fillojon. Donjeta fillon. Bye bye horoskopas. Bye bye. E di që po atë që flirë me flu. Ok, Donjet, qakon grijat është një... Me që nuk e di pse bujaris në paska pruka një ka. Po që shkoj bujaris të djarë pa. Thank you. Dikush me bo me ka bujarin që fa gjendje është të e këshim lirën dhe ishte show televiziv. Ok, qakon grijat është një rubrik që sjellë gjithë shka qëfar ka qarkulluar në 24 orëshin e fundit. Po, edhe dje në 24 orëshin e fundit, që ka kanë rjetë, dhe me thonë ka boj buj një takim i Albin Kurtit bashkë me Edi Ramën, dhe me thonë është bajt një summit dje në Pogradec, në Kotar, ma saksesh në Malin e Zi, edhe ku një video është bërë virale, ku Albin Kurtit dhe me thonë, shkon për t'i fol Edi Ramës, edhe ai nuk livrin nga vendit, themi me një fjalë zgjatë regjistore. A kena videon? Po, e kem videon, por më po ma saksisht se çfarë po flitet e kishim pa vetë, pas ta kishim shumë reagimet e tjera. This is tragic, we're all phantoms, you are drifting far away. Wow. Wow. Edhe është momenti më duke të cilë në mënyrë arrogante të ishë ka bisedo të të është largohësh për këtë se nuk është biseda për ty, sa e di. Po, a? Po. Po vrjetë edhe me dorë gjisë të kërë për. Edhe kjo është momenti kërë Albin Kurti vesh largohë. Wow. Nga vendi se kështë Edi Rama. Dersa këtu, shihet se Edi Rama është shumë i afërt me Vučićin, Aleksandar Vučić. Kjo është videoja, e që në bazë kësaj video e cila veç ka qarkullu, ka pas ka gjatë shumë reagime. Keq. Qështë të dok një me? Keq, valla, se pavarësisht gjithë shka adin kërë të mbledhen në spedi, a ka ma cilë adhëndit? Po, liderët e tjerë po, janë... Në Balkanike? Po, Balkanike, dhe janë qunë kam, dhe më thonë, mi folë Albin Kurtit përveç Edi Ramës. Po, dhe pak palidhje për syrin e botës, që thonë. Po, ka ndodhë për mdokët në të kaluarë në Albin Kurtit një sile pak sa të njëjtë me Edi Ramën? Ndo një, diqka? Jo, vetëm e di që nuk është që... Jam full, kur jam po, se diçka po që ju kësillë i reagimi. Në bidi Edi Rama është totalisht i mbi vlerësem mbi vetën ka. Nuk e di, po 100% edhe mënyra qysh i shprejhet, mënyra qysh sillë, dhe kemi pojtë edhe hiren e fundit me gazetarën që e batat. Po, që e ka pashna, që ka ishte... Që e shty, nuk e di, i veç presidenti Shqipëris, vend balkanik, so... Imagina më ku një Amerikës, e ndi qka. Kriministër. Po, kriministër, më falë, më së më bërë një TikTok viral, po që... Habita. Dë kriministrat, kështë që kishëm shku mi pa reagimet, si shka kanë po njërësit. Hajde, shku mi pa reagimet. Edhe tani kishëm... Ull, ky është një reagim tjetër, ku ka thonë se sot në Pogradec, Edi Rama shtrëngon fort me Aleksandr Vučićin pas thirjes për qërtim të ambasadorit të ti në Tiran. Por, as e luan kur i jepë dora Albin Kurti, ndërkohë që të gjithë të tjire të ngrije në këmë për Kryeministrin e Kosovës. Për të gjithë ata idiot, najev dhe bandit që endë besojnë se Edi Rama në bananën e Kosovës kundër Serbis, e kundër ta është e vërtit. Në një fatë ku shiet më pusht, ku Albin Kurti... Ok, atër që në ka në Podgoricë, po më duke ta po? Në këtër të malit e zë. Ok. Edhe është një fatë këtu pusht ku pëshiet, është Aleksandr Vučićit, presidentit të Serbis, dhe është mënyra se si i folë Albin Kurtit, kryeministrit të Kosovës. Ka pas ka gjithë shumë reagime? Janë, po mendoj që janë inate personale, jo inate shtetërore, kështu që unë e di që thellë Edi Rama e mbështet Kosovën në për nismat e saj, por që personalet... A duhet gjërat personale me u shfaqë këtë njëra? Sigurisht që nuk duhet, edhe për që ato shumë keqë, për pamjen e jashtë me se si duken
në për vendet e mëdha të botës. Shumë e vërtetë. Ja, një meme e tillë ose një krahasim i tillë që shi ka fol është mjafton. Mjafton që të bëhet viral. Po. Përveç kësaj ka pas edhe reagime në gjuhën angleze të cilat veç ishin diskutuar, por që nuk okay. I kemi marrë se kanë qenë këgjat. Do po. Reagime kanë qenë këgjat rona. Po, sigurisht, unë thash për syrin e botës sepse këto gjana bëhen virale edhe që ja veç se janë bo. Po. Edhe mandi ajo pjesa me dorë që ja bën më largu. Po. Shumë, pa që ajo më dok pak të pruare e ullët, asë do që tjetë një përshëndetje njërzore se kërgjore si ka po... A, kuptan. Hajde shkojmë reagimin tjetër. Hajde shkojmë reagimin tjetër. Kjo është reagimi tjetër ku ka thonë qa problemi ka njëri, kjo njëri me Albin Kurtin. Pamja sot me në këtorin e Dramës që me arogance e Në lafigjion pa ngushëllim i njërën Albin Kurtin është një panoram e torpshme e sjelljes së njeriut në norm i cili nuk dënjën të bëj as gjestin më minimal të takimit me kryeministrin e Kosovës. Për pytja është vetëm një, qëfar i ka bërë Albin Kurti Edi Ramës që ajtë këtë sillej në këtë lloj forme. Albin Kurti ka kërkuar që Edi Rama të mos lastoj Serbi në kurrizin e Kosovës e është kjo e dënushme. Albin Kurti ka refuzuar Balkanin e hapër, për të cilën jo se Edi Rama fiton kredite, por se Kosova dhe Shqipria koditëshin ekonomikisht dhe politikisht nga i akt i pamoralshëm politik. Albin Kurti nuk e ndryshon dot Edi Ramën, por ai nuk mund të ndryshoj dot vetën në raport me interesin më të mirë të Kosovës dhe ku apo jep atij të drejtë. Kujt intereson panorama që e tregon se kryeministri i Shqipërisë i injoron kryeministrin e Kosovës, përveç se atyre që i fyen maksimalisht Shqipëria për shqiptarin është ojk. PC, nacionalizmi, është pa diskutim streja e fundit e një masakre si Edi Rama. Okej. Okay. Ky ka pak qenë. E përmbledhur, po pak edhe im lëfosur. Po, po. Njësësi, është këto reagime tash... Pritëm, po pësoj. Po, që sigurisht që pritëm. Që na e thamë dhe pak marrët, Kosovë Shqipëri... Se këmë pasë edhe në kësha reagu. Kosovë Shqipëri jemi një. Kësi gjestet e tila normal që njerëzit ka njo, feston edhe veç reagoj në këtë lojmë njëra. Unë mirej që e dira me sa që i pengojnë këto. Jo. As edhe unë jam e këtë prandaj. Hajde shkoj me reagimin tjetër. A do duhet ti pengonin? Po. Po. A i pengojnë? Jo. Jo. Në realiteti shumë i ndryshëm. Po si neve, për shumë, me bo me naqit dykon me me, a na pengojnë? Jo. Jo. A do duhet të na pengonin? Po, po. Po na po. Nuk është që i marri për bas. Jemi me mbroja hermetike. Me më njësë i themi trimit edhe përqafojmë këtu nga largë. Ok, shumë statusin tjetër. Tjetër. Ku ka thënë se skandal diplomatik, Kryeministri Edi Rama i bën gjeste banditit me duar, largohu nga këtu Kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit. I bën gjeste banditit duke cilësu Edin, apo? Po, Edi Rama, Kryeministri Shqipërisë Edi Rama. Nga takimi liderëve të Ballkanit Perëndimor. Po. Është Besnikala që ka shkruar këtë status, edhe primer skandal diplomatik. Definitivisht. Definitivisht, po. Por që... Unë besoj se në një moment apo jo, unë mendoj që Albin Kurti do të gjejë mënyrën për t'ju hakmar në formë të tillë. Zdi pse unë mendoj të kundërtën pra. Mendoj që kanë ama, një ama veç mu nalë dhe më analizu në të gjitha takimet e liderëve, qoftë Ballkanik ose Perëndimor ose jo, a i keni pa gjithë ka pas, si, gjithë ka pas momente Edi Rama, Albin Kurti, Edi po, Rama, Albin Kurti. Po, shumë e vërtet, është diskutu. Ka pas edhe momente? Ka bo një gest, tasha, nuk e di ashtu e bo për rjet, për rubrikën tonë që na me pas, që ka me full, a ashtu e bo thjesht të nga natyra. Unë vendej që kja me për rubrikën tonë. Jo, ideja është që kemi pas edhe një meme, është ta që pat për qafu, Albin po, ja kam pyu syt. Ja kam pyu syt mbrapa, është vetëm ajo një çast i mirë që u bë. Pra kret koka më jam mbyll syt. Po da që të bëj këtë gjestë tash, po që kjo ke pak më e vrosh. Po ke mbyllë ajo që ke u bën shumë simpatike edhe. Po në tash një çë një diçka e mirë u kam prej këto 3 viteve deri tash që u kanë Albin Kurti domethënë në krye. Pra Edi Ramës veç ajo mbyllja si e tjera ti. Kush ja mbyllë syt Albin Kurtit? Kështë një? Ai që më ka provu kretin. Ai që më ka provu kretin. Respekt. Besni Karagja, respekt shkruan. I ka si në një reagim. Një meme shumë interesant dhe
Qesha Rakem. E ky tjetri kush është? Ky tjetri është një prej... Ai që i bën fotokopje. Ai që aprovon të në. Jara, e pa e meme? Qure, ja ku e ke? Hajde, shkojmë me reagimin tjetër. Pastaj, gjyko. Edhe pa Bujonin, shkojmë me reagimin tjetër. Hajde. Ky është një reagim tjetër i cili thotë se diplomati amerikan ngrihet në këmb kur ju flet Albin Kurtit. Ky i paftyri nuk lëviz sa sa ka kacube, thjesht i pushtër. Këtë nuk ka thënë vëllai se tipika e Dirama po fyen një popull opis. Ky ka qenë edhe një reagim tjetër. Fjalë të gjatrona. Iran, po se cilit prej nesh na takon me shkru atë që mendojmë, edhe sigurisht statusi kujt ishte më falë, emrin? Istrat. Istrat. Okej, okay, edhe ti personi, zotri Istrat, që ka shkru këtë status, ju është do ketil edhe ka përshkru qatë formë. Por që? Të pak të mund një ngritje në këmë nuk kësan nuk ishë bo. Ti kishtë rëgu respekt, jo... Edhe ty e pas parasysh literet amerikan. Tipi jam, une vesh e kësha i këdorën, kësha hec. E kushe gjiran që to? Mediat. Mediat që... Okej, so dog prej dyrë të mbyllura. Jo, ka mediat. Media plet. Se është mbajt një summit, do me thone. Summit i kur mbajt, janë mediat të rëthun. I po, e di, ama që e dhoma. Ama, e di, që po më do këtë mu që aty ullë, si, do me thone, si do familje shqiptare, kur i kanë darsë më të dhe Rrin në shkallë dhe krejt aty. Në qësh ato ullën të vritë të pritë të muqë se janë lodhë. Diri o në kjurit dhe shkallë atje, por gjithë se prap se prap, rritja, nein. Hajde shkoj me reagimi tjetë. Arber Zaimi. Shumë e shëmtuar videoja ku përfaqësuesi kampionatit futbolistik të përbashkët Serbi-Shqipëri, Edi Rama nuk begenis të qohet në këmbë për kryeministrin shqiptar të Kosovës, Albin Kurtin. E pas ka në qujtë e përfaqësuesi kampionatit tash. Po, për shkak të aplikimit që i kanë bërë të përbashkët, Shqipëri-Serbi kanë apliku duar kapur për me i mbajtë kampionatin e futbolit që është... Qa më mbajtë më do këtë vikët vetë ose vitin tjetër? Më ndima a u lënë të lutëm? Për unë 21, po, në futbol. Hajde shkojmë me statusin tjetër. Hajde shkojmë me statusin tjetër. E që është kënë status tjetër? E turpi botës. Edi Rama i njëran Kurtin turp, por këti tash i knohet kënga për largem nga skena politike si kur tek ne. Lumt Albin, respekt dhe krenar që Kosova ka një lider si ju. Me vlaun, shka, me shkaun, vla. Kjo ka qenë një video TikTok, në fakt që është bërë virale. Me vlaun, shka, me shkaun, vla. Tu i citohet gjithmonë raportit të Vučićit me Edi Ramën që i kanë tërgu në këtë summit. Dhe jo vetëm në këtë summit. Edhe në rastet e tjera, se zakonisht e kemi pa gjithmonë Albin Kurtin që ka qenë këgja i afërt me Vučićin, kështu që... Nuk kam fjallë, sinqerisht nuk kam fjallë. Do me thonë me marë, me kalu Kosovën edhe me shku në Serbi, do me thonë mu krytëzu Kosovën midis për me i organizu një kampionat futbolistik për shembull. Shumë e çuditshme që shka apliku Shqipëria me Serbinë bashkë. Shumë. Ta mërmenja Shqipëria ka stadiume matë mira se Kosova. Air Albania, stadium tjera ati ka, do më thonë, zdi, katastrofë. A i kini pa? Veç se është pak ofendime për lojtarët kosovarë që luën Shqipëri. Po, që si, shumë. Po, lojtarët kosovarë du të me ditë që ka me vepru në këto raste. Edhe me u rikthy definitivisht. Po. Hajde shkojmë reagimin tjetër. Mjaft. Hajde shkojmë tjetër. Stafet Islami. Pse kjo urrejtje ndaj kryeministrit Kurti nga Edi Rama? E pa kuptueshme që urren Vučići. E kuptueshme. E kuptueshme që urren Vučići i Serbisë kryeministrin Kurti sepse ai ka prishur çdo plan antishqiptar deri tani. Por ku po i dhem Edi Ramës? Shpina po gat pidhem që s'ka s'paska shumë të mëtu.
Në pak më arrëvesh se lexova dhe një reagim. Ama unë besoj që ky është shumë i vetëdijshëm për këto momente. Po. Edhe sigurisht e ka pa median që është për para vetës, edhe hajde ta bajonë një lëvizje cinike kështu. Një gjest cinik. Po që nuk është e hishme. Unë mendoj që edhe nëse... Një gjest cinik, absolutisht, një gjest shumë i ullët. Po përse që i kishë bo nëse i shka në vidit pljot, nëse ka bo veç me vidit pljot. Jo, me vidit e ka bo, kjo është se për video e vidishme nuk ka arsytim që ka qene pa vidishme këto. Jo, sidomos para kamerës. A po vlera, pajto është? Gjithmonë pajto vlera. Hajde shkojmë edhe me foton tjetër, e që po përsej është e fundit. Në foton 1, Edi Rama dhe vllai i tij Vučić. Në foton 2, Edi Rama dhe Albin Kurti. Ky është Ram Patrioti. Është Skerdian Dhuli, i cili ka postuar në rrjetin e tij. Edhe mos ka bëj, ky është nga Shqipërian. Po, edhe ja, pra, kjo është ajo memja që qarkullon tash në për rjet, edhe noshta edhe nëzit euforin e popullit serb, që Shqipëria dhe Kosova nuk janë një, po, dhe nuk janë bashkë, po. Dhe ja, kjo është Edi Rama që i bën këto për gjithë. Për është se në këtë summit, Albin Kurti, edhe pse ka qenë bashkë me Vučićin, dhe me thonë në një vend, ka kërku vazhdimisht nga Vučić që të dërzohet Milan Radojčiće. E në fakt për këto, okay. Edi Rama nuk është që ka bu të një reagim, thjesht jo. Ka dëgjuë edhe jo diqka. Po, të pak të ne, kryeministrin e kemi kogja të kthjellët kështu në për këto samite, sepse deklaratat edhe ato përfolje që i bën kogja me thëmp, që e thëmbojnë me samit balkanike, evropiane, Këshilli Kombeve, gjithë shka tjetër, ku do që shkanë. Por është interesante që po e përmend edhe Edi Ramën, sepse mbështetja nga shteti Shqipërisë do t'ishte shumë evident. Por që sështë, e kemi her pas here, do më thonë, varsisht. Po besojmë që të bëhet mirë. Po, këto ishin, apo në kemi reagime, më tjetër jo. Këto ishin reagime se që ka pas në rjetë. Qëfar shajnë në horoskop është Edi? Ja, ta shonë. Edi Rama, pse kemi horoskopin, a? Po, e kemi dhe palemruva. A, po, a, parova. Katër korrekt, qëfar... Gafore. Unë jam gafore. A, po, okej. Edi Rama, horoskop sign, se unë e kështu me data nuk i di këtë horoskopit. Po, një ditë ma përpara. Okej, në koncert, a i bjen... Gafore. Let's okay, go, pianisim. Ok, a i ledzojmë gaforën përën, të shumë qartit e këmë e pasat. Edhe titulli, ja le...